Derën, i na dher boll, ka prap. Në orën 5 të masditjes dje, më ka ra zjarri këtu në stallë, nga shkëndija korentit. Unë dyshoj vetëm nga korenti që ka qenë amortizimi i dobët, edhe më janë djeg 270 dele, vetëm një ka pështu e 40 qingja. Edhe më kanë cof edhe dy lopë e 7 viqa. Kam lajmëru zjarrfikësin edhe ma kanë shpëtu. A erdhën në kohë zjarrfikësit? Kanë ardhur në kohë, por nga largësia që ishin deri këtu kanë ardhur në kohë. Duket se era. Nga era e fort, ka qenë shumë erë e fort edhe nuk u shifte asnjë gjë, vetëm një dele nga gjitha një, nga delet vetëm një ka pështu, një dele. Dami shumë i madh është, po s'kemi ç'të bëjmë. I parallogaritur tani shumë është ai, po nuk e di sa me bas me llogari me laps si kam bërë, po shumë shumë i. Pak a shumë sa mund të jetë dami? 90 milion. Funksionon si biznes. Po. Jam me nipte me gjitha, me gjitha me nip të rregullt, me numër, me gjitha të matrikullu, me gjitha. Po na ndihmoi shteti do i bëjmë përsëri, po s'na ndihmoi, do të fillojmë të heqim edhe këto si kemi, simas asaj, simas mundësive që të na jepen.